Ishte dëshmitar i torturave që u bën shqiptarve në burgun e Kurakocit në Istog gjatë bombardimeve të NATO-s në Kosovë në vitin 1999. Mustaf Bajramaj nga Pukë Fshat, si ish ushtari UÇK-s, u kap nga forcat paramilitare serbe, bashkë me mbi 90 shqiptar të tjerë dhe u mbajt i mbyllur në hapësirat e këtij burgu, i cili ekzistonte prej vitësh. Në 96 vjetë kem qenë që aty, në vishë mrenë në kanë mbajt, dhe kërë ka dosh dikush më dalë për me pijuja diçka, është dalë ka pijuja, po është rejë është më tërtu. Dhe sa është ku atje dhe këthy. Një ndër ish policët sërbë, të cilët i kestrajtuan e torturuan të burgosurit, ishte edhe ish polici Caslav Jolic, të cilin Mustaf Bajramaj e njëhte mirë pasi që e kishte pasur edhe këmshi. Jolic ishte i përfshirë edhe në vrasin e babait të Mustafës. Babën më kanë vrarë me 30 mars vitit 1999. Këtë orës 6:30, 7 mëngjesit. Edhe kështu që këta janë tonë dhe të lëvërgume në duftë si paramilitar. Ky vllavi tina, familja tina, gjithë. A i tregon se nuk ka qenë prezent, por rëfimin për vrasjen e babait e ka mësuar nga gjagjaj i ti, tashmë i ndjerë. Se Migja më ka vdek para 6 muaj dite. Aje më ka thonë se janë këta familje si e kanë ekzekutu babën tamë. Sa ajo kërë ndikon një 100 metra largë, i më shefën në lukë, në shpija të ofërë. Për vrasin e babaj dhe kestrajtimet në burg nga familja Jolic dhe ish paramilitar të tjerë, Bajramaj kishte dëshmuar para organeve të rendit në Kosovë. Une këta këmë të nëcu që shë mas lufte, kur më shëvra baba, se këto janë familje, 4 familje që kanë morë pjesë ekzekutimin e babë se kanë vra, e kanë mytë. Këto janë familje popo vetë, pero vetë, 500 edhe Jolicit. Të katër familje janë që kanë morë pjesë vrasin e babës. Jolic është arrestuar të ejtën në 2 qershorit nga policia e Kosovës. A i ishte kapur pasi ishte paraqitur në administratën e komunës e Istogut për të nxjerrë dokumente të identifikimit. Bashkë me largimin e forcave serbe nga Kosova në vitin 1999, ishte larguar edhe Caslav Jolic. Jetën e kishte vazhduar në Mrajevic të Serbisë. Tani që është arrestuar nga organet e rendit në Kosovë, Bajrama e pret që të marrë dënimin e merituar. Për drejtësie, pres, sa ma shpejt të dalë në gjykim edhe të dënohet të merë me gjykimin e merituar. Se nuk është vetëm baba im që është vra, është ekzekutu, po jenë me qindra tjerë që jenë maltretum, të ekzekutum, masakrum, edhe motrat gratu në të dënume. Pas arrestimit, Albanian Post ka kontaktuar edhe me bashkëshorten e Jolicit. Mund të them vetëm se besoj në bashkëshortin tim, se ai është akuzuar pa drejtësirë, dhe se besoj edhe në ligjin e policisë së Kosovës, dhe se ai do të dëshmoj pafajsinë e tij dhe do ta lirojnë. Gjatë luftës së fundit në Kosovë me 1998-1999, janë vrarë rreth 13.500 persona, shumica dërmuese shqiptarë. Prej këtyre viktimave, 76% besohet se ishin civilë.